Desha ti përshëndes të gjithë të pranishmit. Ka qenë një emocion jashtëzakonisht i madh, sepse si dihet sa kam kaluar këtu, por ka qenë edhe një ndjenjë jashtëzakonisht e madhe kur shënon në debutim dy gola dhe kam pas vetëm 45 minuta. Kjo do të thotë shumë për mua dhe shpresoj që të vazhdojmë me gola edhe në ndeshjet e ardhshme dhe mos ndalim. Cili është emocioni te goli i parë? Pa tjetër se ka qenë një emocion jashtëzakonisht i madh, ku në atë moment nuk dija si kom reagu në fush. Ka qenë jashtëzakonisht një ndjenjë e veçantë. Po në atë moment më ka shku edhe mendja te babi, te familja, që nuk e di, ka qenë një moment jashtëzakonisht i madh edhe jam gëzu shumë, pa tjetër sepse e dija që edhe familja ime do të ishte krenarë në atë momente. Dhe kjo është e gjitha që ka ndodhur në golin e parë, pastaj edhe në golin e dytë ka qenë. Te dyti rrezikoi pak a shumë, rrezikoi te goli i dytë pak a shumë edhe barazimi, ndërkaq goli juaj ishte një vulë që këto nuk ka fitore të kundërshtare. Po, ishte goli i fitores dhe goli i qetësisë, dhe patjetër që edhe fonsat e pritën fonsat e Rapidit ku kanë qenë një numër shumë i madh atje, duke na përcjellë kanë pritur jashtëzakonisht mirë dhe fituam, morëm 3 pikë.